Mirë mbrëma, dua t'ju informoj që të bëheni gati të përshëndesni dimensionin e tretë, sepse gjithë planeti me gjithë njerëzimin po futet në dimensionin e pestë. Ky është viti dhe ky është muaji nga ku fillon dimensioni i pestë. Çfarë është dhe pse po flasim për këtë? Ndiqeni me kujdes. Kush është rastësisht si gjithmonë nëse nuk e ka bërë ende, bëjini like faqes dhe videos që të shihemi sërish dhe ju falenderit që jemi prerë bashkë. Erdhi momenti që t'ju flas për këtë argument. Kishte vite, sinqerisht, vite që doja t'ju flisja për këtë argument. Nëse kemi folur her pas here, por përciptazi për sa i përket dimensioneve, për sa i përket zhvillimit psikofizik të njeriut dhe që bota që ekziston në këtë periudhë në dimensionin e tretë dhe po e lë dimensionin e tretë, ne po futemi ose po shkojmë drejt dimensionit të pestë. Dhe ky është një pasazh ose si mund të quhet një udhëtim që është tepër i gjatë, por ka dhe të papritura. Ndaj duhet jemi të informuar. Tani, doja fillimisht t'ju thoshja që në qoftë se ka disa që nuk i kuptojnë këto informacione, do t'i lutesha të lini komentin tuaj. Mundohuni që të kuptoni sepse dimensioni i pestë ose ardhmja e njerëzimit, zhvillimi psikofizik është i tillë, pra duhet që të jetë i tillë. Dhe ti duhet të jesh në një hap me botën, pra me njerëzit përreth. Nëse ai leksik që unë përdor ose mënyra se si flasim këtu, është mirë që të kultivohet edhe në ju, sepse ju dua fort që jam këtu, se ndryshe nuk do të unë des shkëndijin, por ka disa që nuk arrin të kuptojnë, sepse e vëre nga disa komente, që janë vërtet shumë larg nga ato që ne diskutojmë këtu. Ndaj, është për të mirën tuaj, po e them edhe një herë, është për të mirën tuaj, nuk është vetëm për ne që jemi këtu, por është për të mirën tuaj personale, madje edhe të gjeneratave. Pikë së pari duhet të kuptojmë se çfarë momenti po përjeton planeti Tokë. Duhet të dini që kur njihet njeriu, pra që në Neo Age, pra nga fillimi që u bë Homo sapiens, sepse kështu quhet, që nga ajo periudhë ne nuk njohim një dimension tjetër, ne njohim gjatësi, gjerësi dhe lartësi. Pra ky është dimensioni i njeriut që është në trurin tonë. Ndonë se ne kemi dy shqisë, me fjalë dy sense, ose më mirë vëzhgimi ynë, ose syri ynë duhet të shikoj në dy dimensional, ne kemi përshtatur një shqisë tjetër, që nuk kuptohet se si që ne shohim në 3D. Pra nuk kuptohet se si këto shqisat tona shikojnë në 3D. Megjithatë, në botën ku ne jetojmë në dimension, pra në një tredimensionale. Pra bota jonë është tredimensionale. Dhe në qoftë se kuptoni këtë, atëherë do kuptoni që në të ardhmen mund të ketë një dimension tjetër, ose mund të shfaqet një dimension tjetër me kalimin e kohës, që ne duhet jemi të përgatitur. Çfarë do të thotë kjo? Për shembull, në qoftë se ne do të gjendemi në një dhomë, në një kuzhinë, po flas, në kuzhinë. Dhe ne jemi në kuzhinë dhe gatuajmë, pastrojmë, rregullojmë dhe jetojmë aty. Në qoftë se ne do futemi në një dhomë tjetër dhe ajo dhoma tjetër ka një ajër tjetër që nuk është i përshtatshëm me atë ajrin e kuzhinës, ti në fillim do kesh vështirësi, madje ka disa që mund t'ju krijojë edhe probleme ky lloj ajri. Po bëj një krahasim të vogël për të kuptuar dimensionet, nuk është kështu, por parafërsisht. Pra, në qoftë se ka disa që nuk e përballojnë dot atë ajër, janë të detyruar të kthehen mbrapsht, por po u ktheve mbrapsht, ai dimension ose ajo tokë që është atje, ose ai planet, ose në këtë rast kuzhina, mund të krijojë probleme akoma më të rënda, sepse ajri do të jetë akoma më i rëndë. Ti je i detyruar që të spostohesh në dhomën tjetër. Pra, i detyruar sepse është ambienti. Me një fjalë, ti duhet të spostohesh se s'bën. Pra, ajo që mendohet që po ndodh me planetin Tokë. Gjithë planeti po përshkon një moment, pra fundin e ciklit të dimensionit të tretë dhe po hapet dimensioni i pestë. Tani, dimensioni i pestë çfarë është? Mos kujtoni se është si puna e asaj dhome. Jo, por dimensioni i pestë është tamam si një është brenda trurit, sepse është vibrim. Nuk është asgjë tjetër veç se vibrim, pra frekuencë. Mirë, po frekuencat ne nuk i kuptojmë dhe ato përveç se godasin nervat, neuronet e tjerë, ato me kalimin e kohës ndryshojnë edhe trupin tonë, qelizat tona. Më ndiqni me kujdes, më ndiqni sepse po mundohem për ju. Po mundohem që ta bëj më të thjeshtë, por dëgjoni me kujdes. Për sa i përket dimensioneve
flitet që nga kohërat e lashta, nuk flitet sot. Sot ne i kemi mësuar pikërisht pra fal disa studiosve të lashtë, por duhet të dini që është hipotizuar edhe në mënyrë shkencore. Kaluza e ka hipotizuar, pra një shkencëtar gjerman i viteve 1920. Dhe me shtytjen edhe të Albert Einstein, ai vetëm Albert Einstein nuk donte ta thoshte, por në të vërtet me superlativa e ka thënë që ky Galuza kishte të drejtë, sepse Galuza ku ishte bazuar? Galuza ishte bazuar në teorinë e stringëve. Për ata që nuk e din, teoria e stringëve është ajo që bazohet shkenca kuantike sot, fizika kuantike. Pra çdo gjë që na rrethon është vibrim dhe çdo grimcë e vogël sillet në të njëjtën mënyrë në çdo cep të universit ku gjendet, pak a shumë. Ose sillet ashtu siç ti mendon. Për shembull, siç e kemi thënë edhe Alan Guth, për shembull, kur po bënte një nga eksperimentet e tij, ai teksa shkonte aty që shikonte grimcat me anë të disa aparature mikroskopike, shikonte që ato, nëse ai ishte si sillej ai, si ishte ai shpirtërisht, ashtu silleshin dhe ato. Pra, kjo çfarë do të thotë? Që atë që ti kërkon, atë bëjnë ato. Pra, materia më e vogël që ekziston. Dhe siç u thash, ai duke u bazuar në teorinë e stringëve, Kaluza pretendonte që, jo pretendonte, po thoshte që është një periudhë që do të përfundoj e këtij dimensioni që jeton toka, pra dimensionin 3D, dhe do të shkojë në një status evolutiv, sepse vetë natyra, thot ai, e universit është krijuar e tillë. Pra është krijuar duke patur evoluime. Dhe momenti thot nuk e dim, sepse në vitet 1920 nuk dinte, por ai kishte hipotizuar këtë, që i dha shkak edhe të gjithë shkencëtarëve që të flisnin për sa i përket dimensioneve. Duhet të dini që dimensionet janë zbuluar dhe mendohet që janë 11 dimensione. Por në qoftë se këto janë për sa i përket dimensionet të materjes, po flasim, por në trurin e njeriut ne nuk dim se çfarë ndodh. Ne dim vetëm që marrim informacionet, i transmetojmë ato me anë të shqisave tona, sepse përpunohen informacionet që vinë nga jashtë nëpërmjet gjeneve. Pra, gjenet përpunojnë informacionet që vinë nga jashtë dhe pastaj na i përcjellin në trurin ton ose në mënyrën e të folurit, apo të shikuarit e tjerë, siç e kërkon pra qenia jote. Me pak fjalë, ato që ka ne i marim nëpërmjet shqisave që kemi dhe i përpunojmë për t'i ripar ose për t'i rishfaqur, qoftë imazhe apo çdo gjë tjetër, nëpërmjet një sistemi të programuar brenda trurit ton. Dhe nëse çdo gjë është vibrim, sepse siç e kemi thënë edhe vetë, ngjyrat nuk janë, ne nuk e dim nëse atje jashtë ka ngjyra ose jo, nuk e di shkenca. Për ata që nuk e din këtë, kjo nuk është se shpika unë, e thot shkenca. Pra që shkenca nuk e din nëse bota atje jashtë është me ngjyra apo jo. Sepse shqisat tona mund të shohin dhe bardhë zi, madje nuk kuptohet se si shqisat tona, ose më mirë gjenet, i përpunojnë për të na i treguar këto vibrimet e objekteve, sepse janë vibrimet, ngjyrat janë vibrime. Pra këto frekuenca i përpunon truri dhe ne na duken ngjyra. Askush nuk e di se çfarë mekanizmi gjendet në trurin tonë që ka programuar këtë. Pra bota jashtë mund të jetë si të doj, duke u bazuar në këtë, pikërisht pra në këto vibracione, në një evoluim të ri, pra që po bën planeti Tokë dhe universi, sepse Toka bën atë që ka bën universi, ne si specie jemi të detyruar që t'i përshtatemi, pra Tokës, në këtë rast dimensionit të 5. Kështu që nuk do ketë një ndryshim vetëm planeti, por do ta ketë edhe qenia njerëzore. Tani nuk do ta ketë vetëm në një vibrim kuantik brenda trurit, por edhe në një vibrim tjetër, pra një vibrim, siç u thash, më brenda qelizave, sepse duke ndryshuar vibrimet në trurin ton, ndryshon edhe qenien ton. Pra ndryshon karakterin ton, ndryshon formën fizike, ndryshon çdo gjë.
Dhe pikërisht për këtë, thonë shpesher shkencëtarët që do të vi një ditë dhe njeriu do të jetë ndryshe si sot, pra do të jetë në një mënyrë krejt të panjohur nga ne për momenti, sepse evoluimi bën punën e vet. Pra qoftë në mënyrë fizike, por edhe psikike, sepse është psikika ajo që modifikon pastaj edhe trupin tonë. Siç e kemi thënë edhe një herë, ti çfarë do bëhesh, sepse me anë të forcës së mendjes ti bëhesh. Pra do të thotë që edhe në këtë rast vibrimi është kaq i fortë sa që ti e detyron qelizën tënde ose qenien tënde ose gjenet e tua që ato të ndryshojnë. Pikërisht për këtë pra mund të ketë një forcë, jo mundet, por ekziston një forcë atje jashtë që ndryshon jo vetëm universin, por njëkohësisht edhe planetin dhe planeti dhe ti duhet përshtatesh me planetin. Pra në këtë rast duhet kuptuar që ne duhet që t'i hapim dyert dimensionit të pestë. Çfarë do të thotë kjo? Sepse këtu është pika kyçe. Njeriu pretendon se do të jetojë në përjetësi në këtë formë si është, por nuk është kështu, sepse evoluon bota si thash dhe evoluon njeriu. Dhe nëse ti nuk do t'i japësh dyert, dritaret, për fjalë ndërgjegjes, sepse ajo është, atëherë ti nuk do të mund të kapërcesh, me një fjalë që thuaj, si puna e asaj dhome që thash më përpara. Nga kuzhina ti shkon në një dhomë dhe ta mbyllin kuzhinën atje, ti je i detyruar të rish. Kështu që nëse ti rri aty brenda dhe nuk je i përgatitur, një pjesë e trupit tënd vdes, ose mund të vdesësh fare, nuk dihet. Pra, disa mund të arrijnë, disa jo. Dhe kjo është pika kyçe. Tani, siç u thash, edhe në mënyrë shkencore, por edhe kështu nga këto diskutimet New Age, ne sa po jemi futur në dimensionin e pestë. Është pikërisht viti 2026 që ka filluar të futet në dimensionin e pestë. Nëse e mbani mend, kemi bërë një video para disa ditësh ku kam folur për disa grinca kuantike që janë të lidhura në mënyra asnjanse mes universit dhe njeriut. Pra janë në trurin ton, ne kemi është zbuluar shkencërisht kjo nga një fizikante norvegjeze, siç e thash para pak ditësh, është zbuluar në mënyrë shkencore që njeriu është në lidhje direkte me një formë të grincave kuantike brenda trurit ton, që janë in interconnection, me një fjalë të lidhura, si mund të quhet, mes dimensionit dhe trurit. Por ato punojnë në mënyrë asnjanse. Çfarë do të thotë kjo? Me një fjalë, është si një lloj koni. Nëse ne do të marrim një kon, vinë informacionet në trurin ton dhe në një pikë arrin që të futen pra tek neuronet në një vend të caktuar dhe pastaj të shpërndahen. Por nga momenti që fillojnë shpërndahen, ka një kon tjetër, pra një kon tjetër nga poshtë që jemi ne, truri ynë dhe qenia jonë. Pra në qoftë se vinë nga sipër, takohen, pastaj hapet për të shkuar edhe një herë, pra informacioni, merreni me mend çfarë mund të ketë aty një pikë lidhse që lidh universin me trurin e njeriut ose me qenien ton. Pra merreni me mend se sa është në mënyrë shkencore përsëris dhe njëre kanë zbuluar dhe po thosha merreni me mend se sa komplekse është mendja e njeriut. Dhe në qoftë se çdo gjë është vibrim dhe arrin nëpërmjet këtyre vibrimeve që vjen informacioni vjen nga universi dhe futen në qenien ton, atëherë kjo piklidhje është tepër e rëndësishme. Është jetike, sepse nëse kjo shkëputesh ti. Pra, nëse këto vibrime që janë këtu, që kalojnë në këtë, ti nuk i hap dritaret, pra këtyre vibrimeve, atëherë me kalimin e kohës do degradohesh ti dhe qenia jote ose gjeneratat e tua, sepse fëmijët e tu nuk do t'i kenë ato informacione në kodin gjenetik. Nuk ekzistojnë, nëse ti nuk do modifikosh vetveten. Nuk e di më kuptuat apo jo. Por doja t'ja u thoshe sepse erdhi momenti që t'ju flas dhe për këtë, ndonse her pas here kemi thënë, por nuk kishim vendosur një datë dhe meqense tani flitet për këto momentet e New Age, pra të këtij zhvillimi psikofizik, doja t'ja u tregoja sepse është pikërisht viti 2026 që do fillojë. Pra, që ka filluar dal nga dal sepse jemi pikërisht në mes një ere, pra epoka e vjetër e këtyre dimensione, pra e dimensionit të tretë, për të filluar të futen në dimensionin e pestë. Të marrni mend që
prej mira vitesh njeriu ka ardhur deri në këtë pikë dhe duhen po aq mira vite që të shkojë në një pikë tjetër, pra në një dimension tjetër që ndoshta mund të jetë dimensioni 12, të paktën kështu thuhet. Megjithatë, duhet të dini që për ne është thelbësore që gjendemi këtu sepse jemi rrënjët e evoluimit, jo vetëm të qenies son, por edhe të fëmijëve tanë, të nipërve dhe mbesave. Dhe nëse ne mbjellim mirë sot, atëre ata do të korrin mirë nesër. Në radhë të parë, ne do të jetojmë mirë jetën tani, sepse kemi informacionin. Në radhë të parë bëjmë për veten tonë, pastaj edhe për gjeneratat. Më thoni nëse kam gabim, ose më thoni çfarë nuk kuptuat, dhe do mundohem që t'ju përgjigjem të gjithëve. Ju falenderoj që jemi për bashkë, natën e mirë.